Jemi kthyer në studio ku kam të ftuar tashmë një mjam bashkuar në këtë debat mbi reformën zgjedhore, zotin Petrit Vasilin, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Vasilin Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zotin Dashamir Shej, kryetari i LGK-s, zotin Shej Mirëmbrëma dhe avokatin Adriatik Lapaj. Gjithashtu kam në linjë direkte dy miqt, regjisorin Çipi dhe Gent Sejko, të cilët fakt kanë pasur një debat mjaft interesant. Zoti Vasili, po e filloj me ju sepse keni qenë një ditë shumë aktive sot, një takim me kryetar të partive të opozitës, në mos gabohem, në selin e Partisë Demokratike, dhe pastaj zotin Basha e kanë vizituar ambasadorës kryesor lidhur me një marrëveshje të mundshme e cila nuk u bë mundur brenda fatin e fundit që ishte vendosur për reformën zgjedhore. Ju ishit në këtë takim apo ishte vetëm zoti Basha? Po, ishim. Me ambasadorët? Po. Çfarë keni biseduar? Oh. Pyetje shumë drejt për drejt kjo. Do të që ta bërim takimin në studion tënd e pastaj. Kto pyetje janë këtu? Jo, problemi është i tillë, sigurisht që në këtë fazë që ndodhe reforma dhe diskutimi reformës, njerëz edhe duke qenë që kishte një limit kohor i cili praktikisht ishte një stimul shumë i fortë për të pasur një rezultat sa më të shpejtë, sepse çdo ditë e fituar për reformën është pozitive. Sigurisht ndam edhe cila është e vërteta e gjërave, pastaj përpoqem të qartësojmë në mënyrë për të prerë edhe disa pretendime që janë shfaqur edhe në media shqiptare, sikur opozita në diskutimet e saj ka pasur pretendime shtese etj. Duke konfirmuar në mënyrë të qartë të prerë që s'ka pasur asnjë kërkesë shtesë nga ana e opozitës shqiptare. Keni bërë dy postime sot lidhur me këtë gjë, por ka pasur një reagim të ambasadorës amerikane kur ka thënë duhet të qëndrojnë fjalëve për një marrëveshje, çfarë latë kuptoi se kishit arritur një marrëveshje ndërmjet opozitës dhe mazhrancës, por po dalin kërkesa shtesë. Kujt i drejtoi ambasadorja Yuri Kim sipas jush me këtë? Unë kam dhënë përgjigjen time publike, jap sërish këtu tek ju. Nuk ka pasur asnjë kërkesë shtesë nga ana e opozitës shqiptare. Të gjitha propozimet e opozitës, as kushte dhe kërkesa, sepse secili gjithë rekomandimet që përgjithsisht janë ose vajo direkt kërkonin një zbërthim, dhe opozita ka vënë tavolinë të gjitha propozimet për secilin. Pra, nuk ka shtuar e nuk ka hequr gjë dhe këto propozime shumica dërmuese e tyre me përjashtim të një propozimi që kishte të bënte me mediat dhe fushatën zgjedhore që është depozituar edhe jo përpara fatit të datës 31, të gjithë të tjera janë depozituar që në mars përpara se sa komisioni ndërpriste punën për shkak të pandemisë. Bile sot me durim. Unë kam bërë publik edhe pak më pas postimit të parë që ju referuat. Po. Edhe një postim tjetër ku kam nxjerrë dhe draftet të depozituar që në 9 mars, pra edhe pretendimi për kushte shtesë, edhe pretendimi për propozimet pa paraqitura, ishte i tërë i bindë, pasi i kam parë gjithë propozimi ka qenë shumë i qartë në kohë. Zoti Basili, i kam parë dhe i kam mutuar të dy shënimet, të dy postimet tuaja sot. Ka ardhur nga një sistematikë. Duke qenë se keni qenë protagonist dhe keni qenë dje me takime, prandaj po fillimisht po ju bëj dy tre pyetje ju. Ku ngeci marrveshja ndërmjet jush dhe mazhrancës dje kur dukej apo kur të paktën nga ndërkombëtarët pritej se do të kishte një marrveshje? E para dhe e dyta. A ishte edhe ju pjesë e tryezës me diplomatin amerikan dhe britanik, pasi zonja Hajdari u shpreh se zoti Vasili bën të gjitha, është ulur vetëm 5 minuta, por ajo zoti Bylg Bashi dhe diplomati amerikan dhe anglez bashkë me gjiktuin kanë negociuar për një kohë gjatë. Nuk ka pasur asnjë diplomat anglez. S'ka pasur? Jo. Ishte vetëm diplomat amerikan? Diplomat amerikan. Ju ishit pjesë asaj tryeze? Po. Gjatë gjithë kohës? Tani nuk duhet ta banalizoj, do unë kam lëvizur për një 2-3 minutë të shkurtër që dihet në arsye të televizat. Çfarë pretendimi është nxori zoti Gjiktnuri ose çfarë pretendimi është nxori ju që nuk u arrit? Problemi ka qenë shumë i thjeshtë dhe pa asnjë ekuivok. Po. Një obligim, një detyrim marrë përsipër lidhur me identifikimin biometrik, pra një dakordsi që ky të shtrihet në 100% territorit, zoti Gjiktnuri e vuri në diskutim. Ky ishte një detyrim i cili imponon dhe më tej dhe skemën organizimit të mënyrës se si do monitorohen edhe se si do ndiqen qendrat e votimit, komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve, e mtutje numërimi. Pra lidhemi me këtë skemë. Tërheqja e zotit Gjiktnuri nga ky detyrim, pra që në sensin e marrjes përsipër për ta bërë, sikur që bën qeveria, nuk e bën opozita këtë gjë, sigurisht
krijoi ngërçin përkatës dhe pamundsoi ecën përpara, qoftë me ndërkohësi, e cila vinte nga sistemi i propozuar nga në fillim fare nga Partia Socialiste, i cili pothuajse nuk u diskutua fare për një administrim totalisht të depolitizuar, tek skema që ne kemi propozuar, që është një sistem mikst i cili krijon elemente të depolitizimit, njëkohësisht bën mundson dhe monitorimin partiak. Është për arsye të mos besimit shumë. Por tani u tërhoq zoti Gjiktnuri, do të thotë se e kishte dhënë aprovimin paraprakisht? Po ishte ishte gjithë ulja ishte mbi këtë premisë që mbas të këtij taj dakordësie, pse këtij angazhimi, sepse angazhimet ata i marrin se ata janë në qeveri, kjo gjë do të përmbushet. Duke mos u përmbushur, atëherë sigurisht lindën pikpyetje të tjera, të cilat sigurisht nuk mund të shterohen. Nëse majoranca, pyetja e fundit, nëse majoranca para se kaloj tek zoti Shehin, nëse majoranca ju jep këtë gjë, pra, identifikimin biometrik në gjithë territorin, a rrjet marrëveshja? Keni kushtet tjera? Spari ju e pranoni korrigjimin, nuk na jep gjë majorancën. Identifikim biometrik është standard për tërë shqiptarë. Nëse majoranca bie dakord. Jo, po ka shumë rëndësi kjo, sepse vazhdimisht është do jap në një gjë majoranca opozita, do jap. Problemi është që ky është një standard dhe ne kemi propozuar standarde që janë ato standarde që kanë mundësinë që zgjedhjet janë korrekte, të mira të pranuara, edhe mos kontestohen nesër, edhe mos jenë objekt debati e konflikti. Kjo ka qenë një element siguri e shtesë për të siguruar që këto zgjedhje nuk diskutohen. Dhe kjo ka qenë, ka pas dakordsi, domethënë nuk u zhvon asnjëherë në diskutim. Arsyeja pse u bën diskutim ishte sipas nesh e paqartë, jo bindëse, dhe si e tillë, i vetmi që vuri pra një kusht të ri, pra që vu krijoi një situatë re që Partia Socialiste. Kurse ne nuk kemi lëvizur nga ato që kanë qenë propozime dhe nuk kemi kërkuar as më shumë dhe as më pak. Në këtë moment që po flasim, pra, ky është ndërmi i qartë, ka shumë rëndësi. Në fjalë, ky sistem mikst me depolitizimin dhe me prezencën monitoruese të politikës, ky ka qenë vetëm kësaj kemi qëndruar dhe s'ka pas asgjë tjetër së shkërkuar, s'kishin çfarë pse do kërkonim gjëra të tjera. E qartë. Zoti Shehi, ju jeni pjesë e opozitës bashkuar, por s'keni qenë pjesë e këtyre e këshillit politik, nuk jeni. A keni mendim ndryshe? Ose a keni shprehur opozitës bashkuar në takim që bëni ndonjë mendim ndryshe në raport me sistemin zgjedhor mbi atë se çfarë po diskuton zoti Bylykbashi dhe zoti Vasili në emrin tuaj? Shikoj, për sa i përket të ndajmë sistemi. Për sistemi, sigurisht që kemi mendime ndryshe, unë i kam shprehur mendimet e mia, do të isha për ndrim, ndryshim sistemit. Kjo është një ide, teze, vjetër, dhe besoj që mbështesin shumë shqiptarë, fatmirësisht edhe ndërkombëtarët këtë fundi. Ndërsa për sa i përket marrëveshjes kodit zgjedhor, ne kemi deleguar një tavoline politike, besoj që po interpretojnë mirë, qofse mbërrihet kjo lloj situatë që këtu të bëhet tash identifikimi biometrik i përgjithshëm i popullsisë, sepse kjo është si thosh pika kyçe mbi cilën është abuzuar me vite në zgjedhjet shqiptare. Unë biles kam qenë për atyre që me kohë zoti Vasili është i tavolinës, sa herë jemi mbledhur, i kam kërkuar që lista e Shqipërisë të zbardhet, si thosh të në një farë mënyrë të zbrazet nga njerëzit që nuk janë rezident në Shqipëri nga emigrantët. Se ne kemi një listë e cila është qesharake. Dhe këtë punë mund ta zgjidhë vetëm si thosh identifikimi biometrik. Pse them është qesharake? Një vend i cili u me census, me numërim popullësie vjet për vjet doli 2.700.000 e sa mijë, skap më as 3.000.000, kam brenda listës 3.1 milion votues sa ka. Domethënë kjo lloj situate le hapësirë për një abuzim kaq të madh, ai që i ka mjetet dorë të abuzimit. Kush janë? Gjendje civile, spostimi nëpërmjet bashkive, komisione zgjedhore. Me këtë paktën do ta dim që në Shqipëri do votojnë, ku e di, 1.3 milion banor, votues do jenë herën që vjen. 1.2.7, 1.4, varet nga niveli që do mobilizojnë për të votuar, pa ma do dihet që ky është Dashamir Shehi, e ka numrin AD0, ka që ku e di sa është. Keni qenë për ndryshim sistemi, kanë qenë ndërkombëtar. Kjo është çështje tjetër, kjo është. Çfarë argumenti jo këtu? Me çfarë argumenti ju ka bindur partitë e lartë të opozitës që të mos vazhdoni debatin për sistemin e ndryshimit, për ndryshimin e sistemit? Për debatin unë kam vazhduar, po nuk është se më ka bindur njerëzit, me thënë drejtën. Unë ne kemi bërë një marrëveshje politike dhe si të gjithë marrëveshjet politike janë subjekt i kompromiseve. Quheni këtë fjalë ndaç pasën ndaç pjesë, ka qenë kompromiseve dhe gjykojmë që ai i kemi përballë
kundështari jonë politikë, dhe më thënë, ja vlenë të sakrifikojmë një pjesë të këtyre ideve në kuptimin e një homogenitetit të opozitës. Ky është principi, mbi këtë janë bashkuar, unë nuk e ka si presje analizës që i kam bërë për 15 vjetë, që ky është një sistem i gabuar për Shqipërinë. Zoti Shehi, zoti Vasili, i vetmi kritikë që po i bëhet opozitës në raport me sistemin, me reformën e re zgjedhor, është fakti që opozita nuk kushtzoi këtë marrëveshje me listat e hapura. A i kishit mundësin realisht të akuzdojnë zëtë në rame njësët të hapura dhe në qofë saj nuk e bëndë të pasoj është përgjithsia ati. Pse opozita nuk i qëndrojmë njërë dhe qanë fakt partia demokratia e ka firmosu një marveshje për këtë gjë, nuk i qëndrojë këmgulljës së saj të premtuar kome par për listat të hapura. Arsyeja ka qenë shumë e thjeshtë që është e prioritet. Prioriteti ishte që ka rëndë gjitha garancit që vota është e vërtet, që votohet realisht, dhe praktikisht është fakt që çdo sistem me një shkallë manipulimi kaq të lartë siç është provuar, dhe mbasi praktiket e një votimi moniste, sigurisht mund pa diskutim do kompromitohet, do hynte në krizë dhe padrejtisht mund të konsiderohet një sistem jo i mirë dhe i gabuar për shkak të rezultateve të rreme që prodhonte. Kjo është, pasi ne nuk vim nga një eksperiencë e virgjër në sistemet, gjithë ditë që kemi provuar mbi 4 modele deri tani. Ky është një, kemi filluar me majoritar, pastër majoritar të korrektuar pa prag, ku parlamenti mund të shkonte edhe më shumë nga numri i tij 540, pastaj majoritar proporcional me prag, proporcional që kemi sot rajonal. Pra, kemi kaluar një eksperiencë tjetra dhe ku ka hyrë në krizë sistemet? Kur vota është kriminalizuar. Ky është fakt. Dhe kur ky sot është më shumë se kur vini mbas zgjedhjeve të Dibrës, vini mbas zgjedhjeve të 2017-s, vini mbas zgjedhjeve të 2019-s. Pra, problemi i Shqipërisë Zotës u bëi tillë sa që u vë një nga kushtet e 15 kushtet negociatore. Pra nuk keni pasur gjë kundër, nuk keni gjë kundër listave të hapura, por është çështje prioritete. Mua personalisht, un kam ndëjur 9 ditë 9 ditë në trotuar, kam qenë vetëm fare. S'më mbështetur njëri në atë kohë. Un flas, le si jem të thash, kryqë. Është një çështje që për ne nuk është çështje e re, është një çështje për cilën kemi bërë goxha sakrifica, nuk është një. Por duhet të them që në këtë moment kjo është situata. Dhe këtë s'mund ta fshijmë dot. Si po e shikoni nga jashtë debatin apo ngërçin ndërmjet majorancës dhe opozitës për arritjen e një konsensusi mbi reformën zgjedhore? Tashmë qartësisht është e dukshme, nuk ka ndryshim sistemi dhe nuk ka lista të hapura. Prioritet është garancia e votës. Kjo që po ndodh nuk është në interesin e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, është një gabim fatal, do thosha unë, opozitës politike të vendit, sepse opozita është përtej opozitës politike ka dhe opozitë qytetare. Pse e konsideroj kështu? E konsideroj kështu sepse status quo-ja i shërben pushtetit gjithmonë. Edhe pushteti votuesit e vet do t'i nxjerrë në zgjedhje. Pra i ka listat e veta, do nxjerr ata që janë votuesit e vet, administratën, bizneset janë të lidhura me të, do i nxjerrë ai të vetët. Çështja është sa do nxjerr opozita politike në zgjedhje. Dhe opozita politike në zgjedhje nxjerr njerëz kur kryon frymë, kur e thyen status quo. Dhe unë besoj që mos ndryshimi i sistemit, pra mos hapja listave, mos hapja e garës, i shërben status quo së qeverisë Rama, fatkeqësisht. Unë mendoj që hapja e listave do të sillte, diskutimi mund të jetë i gjerë, po ngelemi vetëm te kjo pikë që është shumë e rëndësishme, do t'i shërbente partive politike sot. Këtyre që janë, do t'i shërbente sepse do krijonte flukse të reja gare brenda lojë, të cilat do motivonin sa më shumë njerëz të dilnin në zgjedhje. Nga ana tjetër do t'i shërbente shoqërisë shqiptare. Pse? Sepse do ishte një filtër i rëndësishëm për të pastruar sot cilësinë e parlamentit nga ky nivel që është. Është e vërtetë që ne kemi ndryshuar disa sisteme. Kemi ndryshuar sisteme siç është përmendur nga zoti Vasili, por nga ana tjetër është po ashtu e vërtetë se sa më shumë i kemi dhënë fuqi kryetarëve të partisë me sistemet që kemi ndryshuar, aq më shumë ka rënë cilësia e përfaqësimit në parlamentin shqiptar. Parlamenti më i mirë që mbahet Republikën e Shqipërisë është parlamenti 92-shit. Qande e këtej pastaj, duke përqendruar fuqitë e kryetarëve të partive, duke i bërë ata zota, sigurisht që ulet cilësia e përfaqësimit. Po, një pyetje miqësore. Po. Në 92-shin ishin lidera më dobër Nana dhe Berisha? Jo. Jo, nuk më duken jo. Që të kenë qenë më të pafuqishëm edhe të jenë jo. Më të fuqishëm këta sot. Nuk është ashtu. Plas, por që, jo, kjo është një pyetje e cilën do t'i përgjigjem drejt për drejt, nuk mund po. Të ikim. Unë mendoj që ka qenë lidera të fortë në kohën e tyre. Nuk po flas të me gabim, me pagabim, kjo është një analizë që si takon, por që të themi që 92-shin ishin lidera të fortë. Edhe nuk kanë pasur ata autoritet mbi listat e majoritarit, edhe s'kan pas pushtet mbi to.
kjo që thatë ju nuk ka lidhje me atë që thashë unë. Ajo që thashë unë është që përqëndrimi i fuqisë te kryetari partisë gjithmonë më shumë e ka çuar vendin në një cilësi politike të kjo që është sot. Zotë Shehë, duhet të avokat, Zotë Shehë mund t'ju kundërshtojë, besoj, në raport me cilësinë e parlamentit. Në Shqipëri nga shumë zëra, parlamenti më cilësor konsiderohet pavarësisht cilësisë së zgjedhjeve, por cilësia e përbërës parlamentit është 96-97. Dhe megjithatë, nuk ka pasur lista të hapura. Edhe 92, 96 nuk ka pas lista të hapura. Ka pas majoritar. 91, 92 s'ka pas lista të hapura. Pra jo domosdoshmërisht listat e hapura e tregojnë cilësinë e kuvendit. Absolutisht. Kjo, shiko, mendimi im është ky. Nuk është e thënë që hapja listave do sjell demokratizimin total dhe do zgjidhë gjithë thavat e Shqipërisë. Nuk e thot njëri këtë. Ajo që po themi është që hapja listave do t'i krijonte flukse të reja politikës shqiptare. Do të thotë që marrim një shembull konkret për qytetarët. U prish teatri kombëtar. Po sigurisht, po të qenë listat e hapura, sigurisht që do kishte një reagim më të madh dhe një pavarësi mendimi më të madhe brenda strukturës politike të Partisë Socialiste. Donin të vinin plerat, si do ta ndërshkoj unë Eduard Shalci? Mfal, jam një votues i majt. Eduard Shalci ka qenë njeriu që ka iniciuar, po e zë me emër sepse i kam thënë publikisht që tim ke bërë të rrit 12 muaj në shesh dhe unë atë konsideroj kundërshtar politik. Ky zotri propozoi të vinin plerat në Shqipëri. Me këtë formulë që ne kemi sot, ky nuk ka ugaridhënie dhe nuk merr ndëshkim nga populli shqiptar, qoftë nga elektorati i majt, për atë që bëri, sepse kryetari i partisë vendos parin dhe është automatikisht deputet. Ndërkohë me listat e hapura, ky zotëri edhe i pari po të vendosej do merrte ndëshkim nga qytetarët e Republikës së Shqipërisë, duke i dhënë mësimin kujdo tjetër që raporti nuk është vetëm me kryetarin, është dhe me kryetarin patjetër, po kryesisht është me elektoratin. Ne sot elektoratin nuk i kemi dhënë asnjë fuqi, i kemi lënë çelësat e kashës. Mund të bëj një pyetje atij? Po. Unë mendoj që nuk është kjo që thua ti. Jo për të kontestuar këtë, jo. Jo, më nuk të kundërshtoj, jo. E bëra në sensin për të dhënë udh bisedës. Unë mendoj që kriza nuk është që brenda listës së hapur, se cila është gara për të zgjedhur, po cili është ai mekanizëm që ato të zotin, Petrit dhe Adriatikun, që nuk e do ky çimi që kryetar partie, ta bëjmë pjesë të listës. Sepse që të mobilizojmë kualitete të reja, të cilët kanë vështirësi, mos duhet parë mënyra se si këto parti do ndryshojnë, apo se si ato që kryetari zgjedh dhe ka një po e konsiderojmë të zi kryetarin, konsiderojmë që partit nuk duhet të ekzistojnë, pavarësisht se ky është një sistem surreal, se pa parti nuk ekziston sistem bot, po ta pranojmë këtë. Tu drama është që si njerëz që kanë cilësitë të spikatura, po kanë individualitet fort, që na njerë nuk mund të masë pëlqejnë, nuk janë padurueshëm për kryetarët e partive si ti bëjnë futen brenda. Shumë mirë. Po në rast se i kemi po, për zgjedhje është po e ti, nuk është për një shqetësim që si parë deri 12 i listës janë zgjedhjet e tij dhe mund të jetë një lloj gabuar nga parë 12, nuk ka mundësi të ndodh. Apo a priori ata janë. Juaj është absolutisht shumë i drejtë, por kjo nuk ka pse të ndodh kështu. Sigurisht që kjo duhet shoqëruar me një ligj i cili përcakton qartësisht primaret në partitë politike dhe mos regjistrimin në zgjedhjet atyre partive të cilat nuk bëjnë primare. Pra kjo është një paketë. Paketa mund shoqërohet me administrimin e zgjedhjeve, që do të thotë të mos administrohen më zgjedhjet nga militantë politik, por të administrohet nga avokatët, notarët, gjyqtarët, prokurorët, cilët me një short kombëtar përcaktojnë ku caktojnë komisionerët. Dhe çfarë ndodh? Unë si atë kanë treguar që janë paqë militantë politikë kur bëhen funksione. Është ashtu sepse penalizimi është që unë humbas licencën ta zëm për 10 vjet. Humbja licencës si një avokati për 10 vjet nuk i vlen kurrë. Është dëm i jashtëzakonshëm. Absolutisht. Nuk më vlen mua puna në shtet përpara licencës time. Kjo është pak kurioze. Zoti Shehi, pretendimi i zotit Lapaj se mungesa listave të hapura i ja pamundson opozitës nevojën për të krijuar një frym dhe Edi Rama mundet vetëm me frym. Në gjykimin tuaj, tuaj qëndron apo jo? Po sigurisht, këtu ka element vërtet. Nuk mjafton vetëm kjo për të bërë frymën. Do të shokollaj ndryshojmë listën dhe bëhet frym. Fryma bëhet nga i miel element, e kupton? Që fryma është atmosferë politike, fryma është program. Kupton? Fryma është mënyra se si e lexon programin përpara njerëzve. Fryma është kush e lexon programin përpara njerëzve. Që ka të bëjë kjo, sepse shi ne do flasim kundër korrupsionit, po nëse në këtë mes del njëri që e ka shkruar me ball korrupsionin, si vlej kjo frymë, kjo bëhet kundër. Po zotë, kështu që janë shumë element për ta bërë frymën. Ligji është sigurisht një nga këto. Edhe ka rëndësinë vet, unë prandaj kam thënë gjithnjë që ne kemi nevojë ta ndryshojmë ligjin. Unë nuk them që është lista e hapur më e mirë. Ne kemi nevojë për një debat për këtë punë. Unë për vete kam ide të ndryshme nga lista e hapur. Gjithnjë kam qenë për majoritarin e korrektuar. I mirë, zhdaj.
kam qenë për ide që partive do t'i e për para se t'i japim njerës dhe mbrënda partive, sepse kjo është një kulturë e madhe që nuk më rjetë Shqipi, partive, partive të reva, individve t'i letësojmë rrugën drejt politikës. Jo mbrënda partive, përdejtë shumë gjatë kjo mbrënda partive, po të kështë qenë dhe ishe bërë në Shqipëri. Në me dhënë, kemi nevojt të ndryshojmë, të revizionojmë gjithë situatën e sotme. Kjo është një ideje imja personale, unë e konsideroj të shëndetshme për opozitën mbrënda pak, për gjithë shoqërinë shqiptare. Ta që kemi mërrit në një pozicion që duhet vejmë për para, a do të ndryshojmë sistemet, apo do të ndryshojmë mënyrën vjellet apo të vjellet. Fatkesisht, në Shqipëri, për hirë të gjenërimit që kam rritë gjithë procesin zgjedhor, është bërë më e rëndësishëm burokracia zgjedhora, administrimi zgjedhor, qëfar është kjo që bëtë themin e të shikodi? Kjo është qështë, kjo së prodhon politika, kjo prodhon mënyrën për të rritë votët. Politikë prodhon sistemet e reja zgjedhor. Tani ne nuk kemi mbrit ke sistemet. Unë me gjithë atë them që këtu prapë mund ketët, po të ketë dëshirë mund diskutohet kjo puna. Se unë shikoj një ngutje, ngutje, për që ngutje, të zgjedhjet nuk janë nesë, as pas nesë. Zgjedhjet unë gjykoj që ku e dilë në rastin më të mirë për opozitën do jetë nga fundi vitit, uroj që tje, por mund të jenë dhe vitin tjetër. Kështu që kjo urgjenca, shpesher është një loj skadence, si të thu që e kërkojnë dërkomtarët për të bërë atë skaletën e vetë kohore. Unë do t'isha për këtë punë. Zotërit që kanë marë përsi për këtë punë, ta mbëllin këtë qeshen e administrimit zgjedhor. Pasaj bashme të huet, në qofë se këtu kanë dhe i shtek për të diskutu sistemin, unë do të diskutoj e të Shqipëria nuk humë gjënë nga këtë punë. Vetëm fiton. Edhe sigur të diskutoj, prap fiton. Edhe mos bëj asë një ndryshim, prap fiton. Pse? Jam i bind që Shqipëria ka nevoj, basi të largoj Edi Ramën, edhe këtë grupë, që ka bërë lëmë që gjithë Shqipërin, ka nevoj. Jo vetëm ndryshoj sistemin, e zgjedhor, po ka nevoj të ndryshoj sistemet e gjithëm, kushtetutën, balancoj pushtetet me disë presidentit dhe kryeministrit, të bëjt pavarra institucionit që kjo i ka marmër, kjo i ka... Kjo është një reformë kushtuese totale, por ne po flasim për reformën zgjedhore. Pra të reformë tjetë, reformën zgjedhore të thashë, qofë se pra burokracinë zgjedhore mbëllën kjo marveshje nesër, leta mbëllën këtë historie, sepse është e kotë, qajmë si për qumë që dërthë, si që thonë anglezët, u mbëllë kjo punë, me gjithë defektet që ka. E hoqim një gjë, edhe të shikojmë për para. Në qofë se ka hapsirë, kohore, dhe ka dëshirë edhe nga ndërkombëtarët për të riparë sistemet, o nuk e qojnë një dramë që të rimeremi edhe me këtë punë, sepse Shqipëria qarga nga kjo punë, edhe ko, po që për ko, fizike, dherë këtë bënë zjedhet, ka ko të rishikojme, të rilezojme gjithë libra që këtë punë, sepse ne, si të gjithë studentet e qitë, ditë në fundit i kemi mëllë gjithë marveshët, me thonë drejtën, këtoj 20-30 vjetë. Që që nuk do të qëshë sakrilej që të mërëmi me këtë punë. Por të mbëllët më radhë parë një, kjo e para, e qartë. Sepse do kryote një minimum mirë besimi e reciprok, do kryote një seriositet ke komunitetin përkomtarë që këto njërës mund më rrindë diqka, edhe do të vende në udhisë, si të thush, do fillon të për herë të parë negocimin atyre 4-5 pikave që në ka thotë Europa për gjithësisë. Zoti Vasili, pse është kaq kjo ngutje nga ndërkombëtarët për ta mbyllur sa më shpejt, kur siç e tha zoti Shej, në rastin më të mirë zgjedhjet mund të jenë në fund të vitit, në rastin normal do të jenë vitin tjetër. Pra, ju realisht çfarë po diskutoni, atë çfarë të paktën dimë ne mediat, po diskutoni vetëm mbi burokracinë zgjedhore, sigurinë, garancinë e votës, por nuk po diskutoni mbi sistemin zgjedhor. Jo, nuk është kështu, është nuk është korrekt informacion që thoni ju. Do ta them unë, po të keni durim, do ta them. Së pari, edhe po t'i mendojmë zgjedhjet në fund vitit, jemi në limitet e kohës. Ne jemi në maj, apo ja. Kalum maj, ne jemi në sa, jemi 2 qershor, po t'i në fund vitit i bje që është në ndori, apo ja. Një datë kushtetuese. 6 muaj para zgjedhjeve, mbyllësh elementet, problemet që kemi kohë në zgjedhore, është minimumi domosdosh. Kështu që në këtë gjë, nuk besoj se është një ngutje pa justifikuar, po ka qëndruar për një kohë shumë gjatë, nuk u krye. Turpi madh që nuk u krye, u sabotua, ju e dini, ne ishim në parlament në atë kohë dhe Partia Socialiste e mori pa mbaruar akoma, pa u mbyllur komisioni, edhe formalisht, zyrtarisht vetë çoi në sallë, me fjalë ka bërë një seri pa të përë thoshë pa leçollë që është në këtë pikë. Por sa të kon sistemeve, sistemet janë diskutuar në komision. Janë paraqitur rreth 4 variante, do janë bërë dhe prezantimi tyre. Dhe bile ka pasur një dakordsi politike,
që të bësh ndarë, që pa tjetër në vimësi të punës, pra do vazhdoj diskutimi sisteme nuk është mbyllur asnjëherë. Bile, jo më larë nga 2 ditë për para, u paraqit dhe një, u bë dhe një prezentim tjetër, bile 3-4 ditë për para. Kështu që nuk ka pasur në një paktën në këshill për këtë gjë. Por, urgjenca e mbyllës së atyre që janë procedura strikte që kanë bënë me administrimin zgjedhor dhe mjaft elemente të tjera, se nuk është vetëm kodi zgjedhor. Aty janë propozuar masa që kanë bënë me sjelljen e policisë zgjedhje që janë pjesë e kodit, me elemente si sillet prokuroria ndaj krimit zgjedhor, ka një seri, është një paketë e madhe që afekton disa ligje, qoftë edhe për sinjalizuesit, cilët duhet mbrohen, pra do të preken 4-5 ligje përveç kodit zgjedhor. Kështu që këto kishin patjetër një urgjencë, koha sprist edhe nuk pret, që kjo të mbyllet dhe është një çështje që duhet mbyllur sa më parë. Ndërkohë, faza e dytë, siç është lënë që plotësisht e hapur dhe me dragërci që të vazhdojë të diskutohet për sistemin. Këto kanë ndodhur në këshill. Se cilat janë mendimet e mia për njërin apo tjetrin variant? Ka një fazë tjetër. Është çështje tjetër. Ka një fazë dytë. Po, kjo është për shpër publike, kjo bile edhe ka ky Damian Gjiknuri e ka thënë bile edhe publikisht në prononcimet që ka pasur në mediat, meqense ka pasur cilësinë që ishte edhe bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore. Dhe kjo është thënë. Kështu që përse takon flas kjo që është forma, përse takon përmbajtjes. Në komision janë diskutuar rreth 4 modele sistemesh të ndryshme të prurura, do të bashkë me një model tjetër 5. Pra rezulton që është një diskutim i hapur. Asnjëri s'mund të thotë të imponojë që ky është sistemi më i mirë. Pra detyrimisht kjo e kërkon një debat, kërkon një analizë. Nga ç'kemi hequr deri tani? Cilat janë avantazhet? Cili sistem model përkatës i rri më mirë këtij mjedisi, mas eksperiencave që kemi lexuar me gjithë sistemet. A duhet qytetarët të zgjedhin ndërmjet sistemeve të ndryshme ta bëjnë zgjedhjen ata apo do imponohet një model i caktuar? Këto janë çështjet dhe mendoj që edhe ky diskutim e para punës do bënte mirë, e dytë punës do evitonte një miratim fantom siç ka ndodhur në vitin 2008. 2008 për këtë është kritikuar, nuk është kritikuar për ndonjë gjë tjetër, për miratim. Ky diskutim do bënte mirë. A do bëhet ky diskutim apo jo? Ai diskutimi është ka filluar më zoti Peka ka janë të këto që po flasin janë prezantuar i kam dëgjuar në mision se unë gjinia aty e kam dëgjuar zoti Çipi po e ndiq debatin besoj me ato se çfarë biseduam bashk 30 minuta të para besoj që me të ftuarit e mi në studio kontestime apo pyetje mund të kesh vetëm për zotin Vasili pasi kuptoj që zoti Lab dhe zoti Shehi mendojnë një lloj si ju unë s'kam asnjë kontestim s'kam gjë të ndryshme unë. Nuk keni dëgjuar pjesën e parë. A keni pyetje apo një çështje për shtruar? Kam luftuar për sistemin shumë vite para, nuk jam mundi të kontestuar. Jam personi për shtat. Pyetja do ishte nisur nga kjo që sapo tha zoti Vasili, unë e di që ai dhe LSI kanë luftuar për të mos ndryshuar sistemin zgjedhor në formën që kanë ndryshuar. Tani e mira do ishte të na thoshte zoti Vasili sot që LSI nuk është më e persekutuara e madhe e sistemit, sepse në vitin 2009 LSI duhet merrte 8 deputet dhe mori 4 në sajt sistemit. Tani LSI në zgjedhjet e fundit duhet të merrte 20 deputet, ka marrë 19, pra jo ndonjë humbje shumë e madhe. A është kjo arsye pse ka ndryshuar qendrim LSI, pse nuk është më për listat hapura dhe për korrektim? Jo, jam për diskutuar modelet caktuar të ndryshme sistemi, Kastriot. Jo për një të vetëm. Ideja që imponohet një sistem nuk është ideja ime, nuk e pranoj. Duhet që të ketë disa modele, sistemesh edhe zgjedhin qytetarët. Për këtë jam unë qoftë do mendimin tim personal. Këtë kam thënë 12 vjet përpara. Pra nuk jam në çonse për çonse më fal. Në çonse të pëlqen ty një sistem i caktuar, mund të pëlqej rastësisht dhe mua. Po dhe mund mos pëlqej. Atëherë kush do ndaj këtë punë? Nuk mund ndaj as ti as unë. Do ndaj shumica e qytetarëve. Shumica do të thotë që uj pra, sistemi uj që ndonë mirë. Besoj se ka një të keqe. Kjo është mendimi im. Për hapjen e debatit. Kaq, do. Ha debati i shapur, janë prezantuar 5 sisteme në atje në këshill politik. 5 modele ndryshme janë prezantuar. Nga 5 subjekte ndryshme. Pra jemi prapë në debatin, dhe të hapish debatin, nuk do të thotë që punon për Ramën, apo jo? Jo, më debati shapur. Për shapur dhe në qofë se doni dini, bile kam këmgullur në mbledhën e para fundit që qe, se pati një ngërsh për të diskutuar dhe një model tjetër, dhe kam shtetur haptas që të diskutohet, të prezentohet, ti jepe rrugë që të kuptoni njerëzit se çfarë ishin, që të harrin të bëjnë edhe një ndarje, një analizë, të bëjnë edhe ata çdo njëri të bëjë deduksionet e veta ndërmjet njërit me ndërmjet tjetër sistem. Sësish e thonë që çdo sistem
sa po të prezentohet, e thuhet vetë fjala, po themi listë e hapur, po cilë lloj listë e hapur? Ç'i modalitet e listës e hapur? Dihet që ka modalitete, modalitete. Nuk është i njëjti sistem gjithë. Po sikosh ka mbi 3-4 lloje mënyrash se si aplikohen listat e hapura. Po e vërtetë është. Kështu që problemi është i tillë, me pjeguri në arri, a është realist, a e realizon garë, ka të tjera sisteme që mundsojnë listë të hapur, por në praktik rezulton një listë e hapur thuajse nuk jep efektin. A në duhet kjo? Jo, do bëjmë një gjë. Pra e do një debat, e do një diskutim gjerë që ta bëjmë. Absolutisht, e të arrim ato që kanë shumë vende që jetojnë për 10 vjet me një sistem dhe mbledhin mendjen. Po sa të çipi. Nëse më lejoni Peka, ju në pjesën e parë nisët të më bërnit një pyetje, po e lam për më vonë, më thatë që keni nënshkruar një marrëveshje si aliancë për mbrojtjen me teatrin me liderin e opozitës. Po. Ajo marrëveshje nuk parashikon një sistem konkret. Parashikon hapjen e debatit publik, transparent për ndryshimin e sistemit. Dhe mua vjen mirë që sot zoti Vasili po thotë se është i hapur për ta diskutuar çdo sistem. Natyrisht, askush nuk mund pretendojë që ka gjetur formulën magjike. Ose unë kam qenë shumë i informuar. Pra, ajo marrëveshje nuk është një marrëveshje për një sistem konkret. Është për parimin, por është parimisht për hapjen e debatit. Pra, duhet hapur dhe ky debat. Kjo që po ju them tekstualisht, debat publik transparent për ndryshimin e sistemit. Po, atëherë argumenti se zoti Basha ju ka trajtuar nuk qëndron në raport me sistemin. Jo, ka një nuk besoj se gjatë 10 muajve debati nuk është bërë. Zoti Vasili thotë debati po bëhet. Si zonja kryemadhi, si zoti Basha në janar kanë thënë hapja e debatit për sistemin tani është lojë Ramës. Besoj që zoti Vasili nuk do të kundërshtoj për këtë. Jo, kam një kundërshtim ka. Po kanë deklaratat e. Jo, kam një gjë për të thënë. Kam një gjë për të thënë. Edhe don kjo është fare transparente. Ne kemi shkëmbyer edhe komunikim me Bashk. Por kur ma ka thënë këtë ide? Dhe kam thënë këtë gjë që qëndroi prap. Nuk do të thot lojë Ramës apo jo lojë Ramës. Problemi është që qëndroi prap asaj që në një moment caktuar kur kundërshtari që është jeton mbi votën e vjetur, se që të vjetë në një këtu nga ne që jemi këtu dhe thotë që nuk jeton mbi votën e vjetur. Faktet janë të merri madh, i një gjithë bota. Dhe kur ne duam ta gozhdojmë kuptimin e mirë të fjalës, ta mbërthejmë të kjo çështje, që të japim përgjigje, dhe e duam përqendrimin e gjithë fuqive tona, se të gjithë jemi të vjedhur kur vota vjedhet, kjo do thoshte një përqendrim në atë moment, jo sot, se nuk i ngjan momentit, nuk i ngjan dita ditës, nuk i ngjan muaj. Pra, të zgjedhë një moment më të për mirë që ti marri maksimumin debatit, sepse i zgjedhur në kohën e gabuar, debati bën krash me një çështje tjetër madhore dhe pastaj nuk merr tëra dimension që ai meriton ta marr. Në këtë drejtim kam qenë unë, nuk them unë pro Ramës apo kundër Ramës në këtë çështje. Pro Ramës kundër Ramës. Nuk thashë që kemi të thënë ju, e kanë thënë. Është një vi ndarse. Pra, por dua të them këtë gjë që jo. O kështërët, mos me jemi me qështë e batuta, së tjasë në kuptimin, kjo është deklaratat të basë të kërë madhët janarit e këtë. Po. Sejko, ndërhyre e juaj, që fëse zotit Qipi i tha që drejton të një pyëtje zotit Vasili, besoj ju e keni me, dojtë bëjnë një pyëtje zotit Lapa, i cilit thotë, mos ndryshimi sistemit, apo mos hapja e listave, ja pa mundëson opozitës krimin e frymës. Dhe zotë Rama, pa frymë nuk mundët. Nërko që ju, edhe në statusin tuaj, u shprejt pak më parë, hapja këti debati vetëm dimonë zotin Rama. A keni një pyetje, ja, një diskutim me zotin Lapaj? Ndërimi, jo, më thashë, lëvizja e debatit nga jo që ku diskutohet tani në... Se po të gjej vete në zi të përshënë. Po. Lëvizja e debatit, dhe nga e që po diskutohet tani, që është me urgjent, që është garantimi i votës, në një debat që ka lidhje me sistemin, dhe me thënë për mu nuk është i gjetë. Unë nuk gjej do të asgjët kundë shtrejke zotin Vasili. Unë do bides, do e shtroja pytje në do shtë zotit Lapaj, që cila pjesë nga kjo që u tha, ose nga kjo që nga diskutimi që bërë i zoti Vasili, është në kundështim me qëndrimet qoftë tyre, për qoftë edhe të lëvizjeve tjera, ose të individve tjera që kanë të kërkuar ndryshimin e sistemit. Ose të gjithë kërkuar ndryshimin e sistemit. Është, i kemi mshu, ose pak të më personalisht i kam mshu shpesh, faktit që nuk duhet nëzitohemi, si që kemi bërë më për para,
që në mënyrë që mas 3-4 vjetëve, 5 vjetëve, ose edhe 8 vjetëve, kthehemi prapë dhe të fajsojmë prapë sistemi dhe të fajsojmë prapë ndryshim sistemi. Mune? Pa. Shiko, po i përgjigjem me një pyetje, pyetje si frim, pastaj po e shtjohoj. Unë nuk e kuptoj se në çpike pengon hapja e garës, pra e listave, pra e garës, garantimin e votës në pikat e tjera që janë duke u diskutuar në tryezën e reformës zgjedhore, në këshillin politik. Hapja e garës bën vetëm një gjë, rrit flukset e asaj që do të vi, pra të res, i krijon mundësi të res. Të përgjigjem unë? Ja se ta ka një problem. A u shpreh se ka prioritete? Prioriteti është mbrojtja e votës. Po. Të gjitha Zoti Rama nuk ta jep, nuk ti jep. Ju sepse ti jep Zoti Rama, po flasim, këta e kanë thënë që nuk janë kundër. Por jo, se kanë thënë. Prit, a më duket mua po a do ti ku do ta them zyrtarisht? Se po më thua, kush është zyrtari dhe fal, ku do të drejtohemi zyrtarisht? Po bëj një pyetje, ku do të drejtohemi? Të bëhet. Jo, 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 fal. Jo, që ti jemi korrekt. Ti ke zanatin e ligjeve, ke jemi Zoti nga unë 10 herë. Jo, jam i Zoti, po jo, ta them jo me të keq, ta them me shumë të mirë. Edhe të dua shumë për gjithë gjërat që thua. Edhe ti e di që nuk të bini, nuk gjeni ti që them. Tani janë 5 lloj propozuesish. Po. Dhe japin variante ndryshme. Të mirëpritura të gjitha. Ka dakordsi për të folur për sistemin dhe për ta debatuar sistemin. Ndërkohë, ka një deklarim qartë nga Partia Socialiste, e cila është kundër. Pra, ne jemi tërësisht të hapur dhe permisiv. Pra, lejus, nuk kemi ortak me ta për ta mbyllur. Kjo nuk është nga kërkesa në tavolin. Fal, për ta mbyllur. Kjo s'është nga kërkesa në tavolin. Cila kërkesa? Nga ato që po diskutoni zyrtarisht në tavolin. Nuk është nga sistemi, nuk është nga kërkesat. Tani je i gatshëm ta vazhdosh? Jam shumë i gatshëm ta vazhdoj. Por duhet ta nxjerrë edhe agjendën e miratuar të komisionit? Po nxjerrë. Unë besoj pastaj do të bëj nëse është ashtu. Realisht. Po mirë, po nuk e ke para agjendën e komisionit? Po dhe një herë më tani ju. Jo, qëndroj çik, se kam mëra. Është në agjendën e komisionit. Bile në mund platform është thënë të gjitha pikat e Komisionit të Reformës Zgjedhore janë pika e agjendës së Këshillit Politik, plus diskutimi për sistemin. Okay. Ndërkohë kur ti je duke debatuar, unë do ta gjej. Vetë them edhe fjalinë e fundit. Një gjëra që ti the që shumë e rëndësishme, edhe është themeli i gjës, është pikërisht ndryshimi i sistemit brenda partive, plus primaret e tjera. Për çfarë arsye? Sego thot me drejtë është adhuron majoritarin. Kështu ka thënë. Në një nga projekte. Po. Tani un kam një pyetje. Çfarë mendimi kemi ne të gjithë tavolinë, në kuptimin jo pyetje malinje, pyetje objektive. Çfarë mendimi kemi ne për cilësinë e kryetarëve të bashkive që zgjidhen majoritar në Shqipëri? Jemi të kënaqur, jemi të lumtur me atë cilësi kryetarësh bashkie? Po sepse apo kemi dëmbla? Nuk po shoqërohet me primaret. Kjo është prandaj po them, jam plotësisht dakord me ty që hapë një temë shumë të madhe, e cila sistemi i hapur pa primarë, pa primarë është sistemi i vdekur. Unë e kam thënë edhe nuk po e di në po e thoni shumë që kundërshton këtë. Jo, po e keni është thënë kaq pak saqë ky që është themeli që ta prodhonte atë cilësi të ri, po sje ky, ai vivari më madh do riciklohet me disa apo me një gjë. Po, ta mbyllësh pastaj. Është shumë për ndryrë. Jo, absolutisht s'ka problem. Debati është i mirë. Çështja është që ky është momenti kur mund të ndrohet. Se nuk ndrohet, thonë nuk është koha, është pikrisht tani koha. Nëse zgjedhjet ndodhin, kushdo që të fitojë zgjedhjet, nuk e ndron dot në sistemin. Pse nuk e ndron më? Sepse po fitoi Rama prap, është aq super arrogant sa nuk ka nevojë fare thotë, i kanë ndesë se dua të bëj asgjë. Po fitoi opozita, nuk e bën dot sepse në bazë të neni 81 të kushtetutës, për të ndryshuar ligjin elektoral duhen 35% e votave. Ose duhet të bindemi ne që do fitoj opozita 84-85 mandate dhe kemi një shans për të bërë reformën pas zgjedhjeve, ose prapë pas zgjedhjeve ne ngelim në dorët e Edi Ramës, por në dorët e Edi Ramës ne nuk kemi për ta marrë kurrë një sistem demokratik. Po prapë në dorët e Edi Ramës, jeni se pa marrë veshje me jo, të nuk bëhen. Sot dhe. Nuk jemi sepse sot është fakt që vullneti popullor është kundër Edi Ramës. Dhe sot presioni popullor është aty për ta detyruar atë ta pranojë këtë deal. Nëse ai nuk e pranon, le t'i ngelet atij ky faj. Dhe unë i pari do e them që i ngeli atij zotria, ai nuk e pranoi. Por ta shmangi me procedurë përgjegjësinë e Edi Ramës sot si kryeministri i vendit, që qeverisë në mënyrë autokratike, duke mos ja dhënë popujt mundësinë që t'ia drejtoj gishtin dhe t'i thotë që po ti ishe kundër, mua më duket pa drejtësi. Do të shej. Për çfarë? Unë debatin mbi sistemin duket pak s'po themi të i kaluar, po e shikoj që nuk ka zgjidhje. Po ndaloj tek ajo që tha. Kjo është tjetër sistem. Po ndaloj tek ajo që tha pak më parë. Do të jam vetëm një sekond. Po. Do të shej pa mbarë mërzitje. Patjetër.
Adriatik, metodologjia e reformës zgjedhore, prioritet dhe agjenda organizimit të punës 26/20, që është miratuar. Po. Dhe jo vetëm që është propozimet për sistem, për sistemin, por është përcaktuar edhe datat se kur do diskutohet. Kur janë diskutuar? Se këtë s'kemi parë, në 26/20 është një sheku. Jo, jo. Prit. Pasu bëj cinik, ti jo, i bëj cinizëm jam i zoti një lloj sot. Po, jo, nuk jam un cinik asnjë. U fut, jo. Po kjo është e vërteta. Tani ka qenë pra pjesë. Dakor. Dhe ka fill dhe prezantimet janë bërë atje. Tani se çfarë dimensioni jepet asaj pune, është një çështje tjetër. Dakor. Debatit, debati mund të jetë edhe më i hapur. Unë sekondoshova në asnjë moment se ka qenë pjesë e letrës. Për atë që ke, bile, ka pas dakordsi që ti ishte pjesë e diskutimit. A është cilëti i dur? A ka arritur? Po jam dakord me ty. Mund mos ka të marr as dimensione e dur as forme. Mund ta kem gabim zoti. Unë mund ta kem gabim. Po, jo, nuk e që i vlen opozitës politike kjo gjë. Jo, nuk e kisha fare për polemik. Po intervju Seko pasaj do të shej. Po po Seko. Në Britani të Madhe ku jetoj për 21 vjetësh debati për sistemin ka të paktën 15, ndoshta më shumë se 15 vjet që diskutohet. Tu kemi një problem shumë të madh. Jap një shembull shumë të thjeshtë. SNP, që është Scottish National Party, pjesë nacionaliste skoceze, në zgjedhjet e fundit mori 3.9% votave kombëtare dhe nxori 48 deputet. Po. Partia Jeshile mori 2.7, domethënë 1.2 më pak. Te mori një deputet. Domethënë kemi një diferencë për 47 vendesh në parlament. Dhe kjo është diskutuar shpesh. Po ka pasur gjithmonë hezitime se kush është sistemi më i mirë, kush është mënyra më e mirë për të arritur në atë që është, domethënë në atë që është më e pranueshme për gjithë. Nuk ka një sistem perfekt. Jo, s'ka. Domethënë debati zgjat shumë. Ky debat zgjat shumë. Zgjedhjet do vinë, siç tha edhe zoti Vasili, edhe siç tha edhe zoti Sheo, mund të jenë pas 6 muajsh, mund të jenë pas viti. Pse është ky nxitim kaq i madh? Mjafton që të ketë një vullnet nga të gjithë që të vim me një sistem që është më i mirë i mundshëm, jo ai që ishte bërë më tepër Ramës ose ai që ishte bërë më tepër. Skandali më vjen, kemi qenë 2008-ën kundër kësaj formule. Zoti Vasili është dëshmitar i kësaj. Bani ka qenë luftar në Ukrainë. Kemi 2008-ën, u bën që ka më shumë se në 2008-ën, sepse ta thash. Ndoshta nuk jeni ndjekur më përpara. Sa ka vuajt zoti Vasili në që po debatohet që nga 2008-ën nuk do të thotë nuk do debatohet. Po. Elat këta të sot. Do duhet të kisha. Jo, jo ti, jo. Ti të kam pas llogore pa. Po se ku për ta mbyllur se pastaj sot e shej. Për ta mbyllur sepse nuk duhet ti marr kohë më tepër zoti Sheu, cilin është një nga politikanët e mi më të preferuar. Do të thonë të bëjmë një nuk ka nxitim këtë punë, nuk ulet të diskutohen as kush nuk është puna e diskutimit. Në gjykimin tim sistemi që është propozuar nga Nisma Thurja nuk është më i mirë i mundshëm. Do të thonë i sjell gar brenda partisë më tepër se gar në popullat ose midis ideve të ndryshme, por ka njëshin tjerë, nuk është përfaqësues sepse nuk deputeti nuk përfaqëson asnjë zonë, thjesht i merr votat nga ato. Ka ekziston frika se do futen individ ndryshëm që ndoshta s'kan asnjë bën parë me politikën, por thjesht kanë një ndjekje. Ju po thoni se nuk ka ngutje për këtë punë. Do ka ndikimin ka 100 probleme, të cilat kanë nevojë gjitha këto të ulen të realizohen edhe të duke qenë se nuk ka ngutje. Zotë ky debat vazhdon të qasë. Zotë Shej. Demokracia për ta mbyllur. Demokracia është një proces i avashë evolon çaj gjithkohës. Nuk është diçka që ne e mbyllëm këtu. Ky do jetë sistemi mori fund çdo gjë. Zotë Shej. Prandaj duhet kohë që mos themi prapë mas 8 vjetësh dhe themi diçka, bëm një gabim të madh. Kuptoj. Duhet themi diçka. Dakor. Të falenderoj Zotë Shej. Ky debat ka kohë. Po ky debat që ka lindur ndërmjet shoqërisë civile dhe opozitës, a e dëmton ose a e favorizon zotin Rama? Pasi në fakt sot Edi Rama edhe ju u shprehet pak më parë mundet vetëm me frymë. Dhe pa një frymë të opozitës së bashku me shoqërinë civile, ato që konsiderohet dhe vot gri, largimi i tij është i vështirë. Debati i shëndetshëm për demokracinë, por ka dhe pragmatizëm politik. A do riskojë opozita krijimin e frymës nga këto debate? Unë gjykoj që debati vetë bifërë. Mos jesh për debatin së bifërë. Këto shëgjërinë civile jërë nuk i keme vetë. Absolutisht. Dhe me thonë, kjo që po thoni është kreti kundër. Në fakt që po të thamë që të ma. Qëfar do të thotë debatë? Nuk do me thonë që automatikisht do mërim në sistem. Absolutisht.
por të refuzosh debatin, dhe më thënë që ke i frikë se ndoshtë po të lëviz një diqka. Nga ato, si më thush, parametra pushteti që ke ndërtuar ti, mbrënda strukturës politike, mbrënda opinionit, rështimi i njerëzve, ndërsa më thëmë, debati është gjithmonë i shëndetshëm, jo vetëm për këtë çështje, por çdo gjë. Demokracia është një debat i vazhdueshëm. Nuk ka rrugë tjetër, dhe më thëmë, për të bindë njerëz. Që gjithë frika nga debati, ideja që më su merë me këtë se i armik, le që kjo shpalli e je, jemi e Diramën, je kundër e Diramën, kjo është shumë banale, kjo është shumë e vjetër. Unë për vete që jam i shpallur armik tu i 25 vjetë armik jam. Ma i mirë kjo pozicion nga bërë të rëndësishëm, nga bërë të vetë kontrolum, kuptoti nuk kërë. Kjo më duket shumë banale, ku shpallë kësot armik, traftare, kësi gjërë, kjo është shumë reduktive, kjo i bërë shumë dëmë madhë demokrati. Qëfar jemi ne? Me që kemi dhe Zotin Vasili këtu pjesë e të rjezës politike. Unë për vete jam. Të mbëllët njëherë kjo temë që thamë. Kontrolli zgjedhor, a i sa mbrjetë, se mos me ndoni që me këto masa që përmeren mbrjetu, se këtu kemi një ushtri hajdutë që e kolaudume me shumë vite. Por të mbrjetë kjo, kjo minimum, kjo dysheme me të cilin mund të hymë në zgjedhë. Kjo është shumë rëndësishme dhe këta mbëllëm këtë. Ta mbëllim zyrtarisht, ta mbëllim të thash edhe për të hujt, se për përsëris ato fjallit. Ndërsa debatin s'kemi pëse mbëllim, nuk do me thënë që duke u bërë debati vendoset. Jo, është një tezë me cilën mund të diskutojmë. është një tezë me të cilën opozita agregon një pjesë të zotrive. Ja ku është zotria këtu avokat, ja ku është zotria tjetër e i regjizor që është atje. Ja ku kemi me mirë atri, kemi disa struktura politike që pëndërtojnë që ka nevoj të hynë zjedhe. Po të shimë, mirë që mund t'i mohojt njerëzve, ligji ose ndryshimi, po nuk mund t'i mohojt debatin për këtë punë. Unë i konsideroj të shëndetshëm debatin. Aqë më tepër që në fund fare, patëm dhe i propozim të të ambasadës amerikane që nuk erdhë nga ambasada Maltës kjo punë, erë nga ambasada më e madhe botës. Mos harrojmë që kryojmë një profil, ne këshu i bëjmë qefin e Diramës, i cili nesër do thotë, tyre si pëlqena, që asë Amerika, ne ju a kemi thënë gjithë një, këto janë kundër, tyre ne jemi pra. Edhe kjo është një kurth i vjetër, i kësaj majorancë, që fatë kësish disa herë opozita dhe ka rëndë brëndë. Që që unë do thoja, nuk shof asë i gjithë keqin nga debati, a janë mërim punë fare për të ndryshu, po kjo të avolin do të gjykoj. Por ideja që ka një loj absolutizmi, kjo është e mirë, kjo është e keqë, që na duhet kjo temë, për mu është e gabume. Pse? Opozita nga sot, deri ditë në zgjedhjeve, do të debatoj edhe për shumë tema tjera, shumë të mdhaja. Kam dëgjuar programi ekonomike, thot dikush e drejtë shqiptare, po su debatu kjo programi ekonomik, kush e ka shkrujt këtëre? Në më dhëtë Miltoni, Friedmani. Shqiptare kanë shkrujt këtëre, që shkrujnë prallat kote nga jërë. Hajde ta debatojmë me ekspertët, ta debatojmë. Mënyrën se si do të ndërtojmë shtetin e ri, do të debatojmë me njerëzit e se, po se debatumë, ja lam absolutizmit të kryetarve, ose të shefave të partijës, do përfundojmë këtë regjimet e vjetër. Edhe nuk bëjmë gjë tjetër, vetëm bëjmë një rotacion. E di që është rotacioni, e marim këtë tavolinën e sheshe, rotullojmë këtu. Edhe unë që jam këtu, dalë nga krau tjetër. Ndërsa ne s'kemi nevoj për këtë lojë rotacioni këshu. Ne kemi nevoj që ta marim këtë tavolinën këshu, edhe ta rotullojmë vertikalisht. Po do t'i që kushë është ande nga krau pushtetit, të rëdzohet kënde dhe t'hypim ide të reja, t'hypim mënyre të reja. Kjo bëm frym. Nuk bëm frym, kupto t'i disa burokracit vogla. Gjëkoj unë, qofshe i gabu. Po unë këshu e mendoj për vete rrugën që na pret ne opozitarët, nga këtu, deri ditë në zgjedhje. Zoti Rama ka rrugën e vetër. Në këtë mes, Zoti Rama është më i rregullt i midis nesh. Pse? Pa te kemi kundërshtare. Se që bënej nga krau vetë në të bëjë qërdet. Kuptoti, kjo shpia kom qilë. Ma përgjësine. Ma përgjësine vete. Ne do të meremi pak me njëri tjetërin, me programin tonë, me mënyrën se si do shtojmë votat, mënyrën se si do bëhemi ma leatë, më miqë, se si do t'i maksimalizojmë energjitë tonë. Kjo është detyra jonë derim zjedhe. Por nuk është vetëm shpia ti, dashi, ka një shpi që dëmtonë e shpinë tonë, i përndaj. Se po t'ishte vetëm dëmi brënda shpis ti, nuk shqetson dhe fare muaj, ti vinë e flakën për nëndër. Ne po flasim në rafshin
Po pra, po si do të thëmë që... Politik marketing. Do të bëjmë brënda vetën, duke më sumbur fokusin të ka i që kemi përbalë. Zoti Rama, deshat këtë të shpikoj, ka përgjësi përgjësë së shkryministë shqiptarve. Mi po ne këtu po flasim për raportet e partive, se që bënë me partinë socialiste, zoti Rama. E bënë listën të hapur atë mbyllëse, për këtë po flitëshim pra. Nuk po flitëshim për punë të shtetë. Ajo është qëshë për atë. Aji shala e bënë të mbyllur fare-fare si që ka bërë, dhe ishala listën për granë, nuk e bënë 30%, e bënë 74%, po këto janë qeshe për Zotin Rama. Zotin Rama, kërë dhvi puna për të gjyku për punë të shtetit, si që gjykojmë për ditë, është një temë tjetër, po më duket se nuk po flasim për ato. Ne po flasim për mënyrën, se si do shkojmë zgjedhje, se si organizohen partitë, se si organizohen aleanca, dhe nga kjo pikpamje, ne kemi nevojë të shohim veten njëri tjetrin si maksimalizojmë votën. Kur të bëjmë programet, edhe si që kemi denoncuar për ditë, kjo është temë tjetër, pasaj nuk po merremi me këtë. Se po të ishim për të marrë matë punë, po merreshim me këtë që i ka hypë avionit, që i hiku në Francë, për një artikull, i ka argju një $80,000 shtetit shqiptar. Kjo është temë tjetër, po ne po flasim për... Pyetja e fundit për ju për të mbyllur pasaj me zotin Vasili. Në këtë situatë, me fotografinë e qastit, shoqinë civile, pjesë ngri, në finale, e shikone me opozitën, me zotin Rama, apo mes dyjave dhe mas njërë? Unë absolutisht e shoh me opozitën, por nuk e di se sa opozita politike do të apërkthej vullnetin opozitar qytetar në vot politike, nesër. Pra, a do i qoj dot në kutit e votimit? Dhe që ti qosh në kutit e votimit, elektoratin ngrit duhet japësh diçka. Çfarë mund t'japësh? Është një indicie drejt ndryshimit. Këtu shoh që ngrihet problemi, kërkojnë listat e hapura se duan ca njerëz të hyjnë të bëjnë deputet. Po e para një aspirata politike nuk është një gjë e gabuar, se nuk e kanë lind bashkë me nënën këta që janë politik. E dyta, nuk ka pse të ketë mjaftuar, po bëj zot dush, po nuk hyn. Nuk ka pse të ketë frikë kush nga gara. Sigurisht është më mirë që të kërkosh të hysh në politikë përmes garës sesa për të mes lëpirjes. Kjo është pak po e sigurt. Kështu që në këtë kuptim unë themi bën nder opozitës politike, realisht i bën nder që të jetë në krahun e ndryshimit. Dhe letë ja lërë për jajsin Edi Ramës, si kryeministri vendit, por në këtë rast si kryetari i Partisë Socialiste, që të marë koston e mos pranimit të një gjëje që qytetarët e kërkojnë. E qartë. Zoti Vasili, pyetja e fundit, sepse pastaj do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë nga Kosova dhe vend kryeministri zotin Haki Abazi, në pyetja e fundit për ju. Çfarë do bëj opozita? Ose sa e sigurt është opozita që pjesë ngrihet dhe shoqërinë civile do ta ketë me vete dhe nuk do e lërë të paktën asnjëherë? Së pari, shoqëria civile dallon nga çdo pjesë e shoqërisë se ka identitet fort. E në mos qoftë të tillë, nuk ka asnjë vlerë si... Por, merë që ngrime si... në rast të kritikë. Po, do, ta shtjellë ide. Dhe vlerë e saj, e veçante, e shtuar është për këtë. Është jo konformiste, për natyrën e mënyrës e eksistencës saj, edhe është novatore për ide që bëmë për para. Ndaj edhe ka qenë, ku donë, anë e banë botës ka qenë ajo që ka qenë shpeshe promotore. Tani, përballë një emergjencë të madhe politike, si që është kjo, dhe përballë një qeveri e që është këtej dhe një opozite cila e gjithë metat që mund të ketë, gabimet e veta dhe normal që të ketë gjitha, është mjaft me hapur, është mjaft me e planifikuar në punët e saj, mjaft me serioze, dhe nuk ka hiç të bëjë me një katrorë e cila nuk është vetëm korrupsioni, kriminalizimi etj etj, por një majorancë e cila ka deklaruar e ka thënë që unë u ka marrë votën shqiptarëve duke thënë që unë s'kam program. Tani ka dy mundësi në këtë moment. Ka dy janë partnerët. Një partner i cili e përbuz, e përdor, e në përkëmb, është i egër me shoqërinë civile. Këtë ka treguar Zoti Rama, që ka një raport o e përdor ta fusin në xhep. Dhe ka pjesë të ashtuqyrtuar të shoqërisë civile që i shpërdor e i shpërdor, të cilët emërtohen për kauza të caktuara e nuk dalin mbrojtje edhe kur janë publike këto kauza. Dhe ka një pjesë tjetër shumë të rëndësishme, bile është ajo pjesë e shoqërisë civile e cila nuk ka as etiketa, që nuk ka as emblema në përgjykata të tjera, që është ajo që ka qenë i ka dhënë tonin në jetës vendit. Unë nuk e shoh gjikundi tjetër këtë simbioz, nuk po them të vihet në rresh, të shërbej, po lutoj. Unë besoj që do për zgjedhje do jetë pikërisht në këtë element që ka elemente më drejt normalitetit dhe më drejt mendjehapjes, por edhe për një arsye tjetër. Një opozit që ka larmi në brenda vetes saj, larmi mendimi, larmi politike etj etj, ka dhe një mendjehapje më të madhe
nuk ka gjikundi në elementet e këtij brutaliteti dhe kësaj arrogance, u mendoj që krijon natyrshëm hapësira pafund, që shoqëria civile ka mundësi të përdor e të marrë atë rol që do i duhet ta marrë, pasi që jemi dakord në Shqipëri ka plot momente që ka pas mundësi të kishte një rol e nuk e ka pasur. Për çështje të mëdha. Kjo është mundësi që të ridimensionohet të gjithë shoqëria, ku besoj shoqërinë civile shoh mas një largimit e Tiranës, besoj me mundësi pafund. Edhe do të ishte vërtet zoti oponenca më e mirë dhe më efektive në shoqërinë. Zoti Vasili, faleminderit, zoti Shej, faleminderit, zoti Lapaj, faleminderit. Falenderoj edhe zotin Çipi dhe zotin Seko. Do të kemi vetëm një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të lidhem direkt nga Kosova me zëvendës kryeministën Hakia Abazi për të folur mbi atë se çfarë do të ndodhë në Kosovë. Pasi tashmë gjykata kushtetuese ka vendosur të jap mandatin, e ka konsideruar legjitim mandatarin zotin Hoti dhe gjithashtu ka hapur një debat sot fakt të jashtëzakonshëm ndërmjet presidentit Thaçi, kryeministit Rama, kryeministit në detyrë Kurti, mbi një taks të vendosur ndaj maunës shqiptare që do të futeshin në Kosovë. Një debat duke si i mirë pritur nga zotit Thaçi dhe zotit Rama për të sulmuar fort Albin Kurtin, madje presidenti Thaçi shprehur reciprocitet me Serbinë dhe taks ndaj Shqipërisë. Pra do të kemi vetëm një hapësirë publicitare dhe rikthehemi në lidhje të drejtpërdrejtë nga Prishtina me zotin Hakia Abazi, zëvendës kryeministër i Kosovës, antar i vetëvendosjes.